Kjo fotografi, duke ngritur dolli, është e vetmja pamje që doli nga brenda takimit të liderëve të partive shqiptare të Maqedonisë së Veriut me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Fotografinë e publikoi vet Rama, i cili pas takimit nuk doli të flasë para mediave, por në Facebook shkroi: "Gëzuar, qoftë një vit i mbar për shqiptarët kudo që janë, vëllezëri shqiptare." Pas takimit, kreu integristëve Ali Ahmeti tha se e gjithë vëmendja e takimit është përqendruar tek zhvillimet dhe rrugëtimi i përbashkët që kanë bërë Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria drejt hapjes së bisedimeve për antarësim në BE, ndërsa është theksuar se rruga që na pret do të jetë shumë më e vështirë se sa ajo që është bërë deri më tani, prandaj duhet koordinim mes dy shteteve. I pyetur rreth reagimit të VMRO-DPMNE-s, të cilët thanë se çështjet shtetërore, interesat nacionale dhe vendimet për shtetin sillen në Maqedoni dhe kuvendin e Maqedonisë, Ahmeti u përgjigj: "Alternativë të vetme Maqedonia ka bashkimin evropian. Mendoj që alternativa vetme është ndryshimet kushtetuese dhe hapja e negociatave për antarësim të Maqedonisë në bashkimin evropian. Ndryshimet kushtetuese asesi nuk dëmtojnë identitetin dhe komunitetin Maqedonas. Identiteti Maqedonas forcohet duke hapur kushtetutun, duke i futur bulgarët kategori kushtetuese, kroatët, malazezët, dhe kështu forcojnë identitetin e tyre përkra ne na kam pas, në përkrahje të identitetit, në përkrahje të kulturës, në përkrahje të historisë të tyre dhe do të na kenë. Pa shqiptarët s'ka Maqedoni." Kryetari i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari tha se në takim janë përmendur edhe ndryshimet kushtetuese. "Dhe të tjerat kemi biseduar edhe për atë, qartë është shumica e partive shqiptare që diskutohet se janë për ndryshimet kushtetuese dhe këtë kanë deklaruar publikisht, nuk ka parti shqiptare në Maqedoni që është kundër ndryshimeve kushtetuese me të vetmin qëllim që të fillojnë negociatat reale në nëntor me Bashkimin Evropian." Kryetari i PDSH-s Mendu Thaçi u shpreh se nuk kanë folur për diçka konkrete përposa ardhmes së përbashkët të dy vendeve në Bashkimin Evropian. "Takim vëllazëror, i rrum vitin e ri njëri tjetrit, gjithë shqiptarëve, biseduam për të ardhmen tonë përbashkët Bashkimin Evropian. Jo diçka më shumë konkrete. Faleminderit, gëzuar. Gëzuar, gëzuar, faleminderit." Në takim ishte edhe kryetari Alternativës Afrim Gashi, por në fund nuk doli për të folur për mediat. Këtu mungoi kryetari i BE-s Bilal Kasami, i cili nuk shkoi, ndërsa nga partia e tij thanë se Ahmeti dhe grupi po e përdorin Ramën për t'i nxjerrë nga Balta, ku janë zhytur tash e dy dekada. Me një reagim doli edhe deputeti i pavarur Skënder Xhepi Zeidi, i cili fotografinë e mbrëmshme e ka bërë bardhezi dhe e ka publikuar në Facebook me mbishkrimin: "Ju ngreni dolli, shqiptarët vuajnë", duke radhitur kështu disa çështje dhe problematika për shqiptarët në Maqedoni.